Ngjela paralajmëron tërmet në politik nëse Berisha dënohet. Avokati Spartak Ngjela e quan një veprim ligjor normal që pason refuzimin e Berishës për të mos zbatuar vendimin e GKKO-s, kërkesën e SPAK për autorizimin e kuvendit për arrestimin e Sali Berishës. Ka drejtësia, nuk je mbret, vetëm mbreti nuk e ka pligji. Duhet i përgjigje kërkesave të hetuesis në mënyrë të saktë. Sepse nëse nuk shkon hetim, kanë të drejtën e arrestit, u a ka dhënë ligji, tha Ngjela. Edhe mosbindjen civile për të cilën flet Berisha, Ngjela e quan betejë të humbur për rish kryeministrin. Berisha nuk vendos as mosbindje civile dhe as revolucion, se nuk ka mbështetës. Nuk e keni parë që nuk ka mbështetës, si mund të bësh protest para parlamentit? Kush është ai që ndërhyn kundër vullnetit të parlamentit? Filozofia e Saliut është me që unë se marrë dot kryesinë e shtetit, shkatëroj shtetin. Ngjela beson se nëse drejtësia i shkon në fund hetimit për Sali Berishën, po do merë qeverin. Do e ndihmoj shumë po do nëse Berishës ja qojnë deri në fund goditjen, se nuk besoj do të sepse lideri PS-s dhe krerët e duan Saliun ta kenë atje të fitojnë gjithmonë. Flas politikisht, nëse SPAK do ta qojnë deri në fund dhe ai dënohet, qoftë dhe për 6 muaj a ikën nga politika. Nëse ikën nga politika, Partia Demokratike për 6 muaj merë pushtetin, rëzon Partinë Socialiste. Unë them që eliminimi i tij e sjell për 3-4 muaj Partinë Demokratike në pushtet. Njerëzit janë mërzitur shumë me Partinë Socialiste, por mes të këqijave zgjedhin të keqen më të vogël. Në momentin kur e keqja e madhe largohet, ajo e vogla bëhet e madhe, thot Ngjela.